Pse Zoti e krijoi gruan nga brinja e Ademit dhe nuk e krijoi edhe atë nga balta? Ne e kemi dhënë përgjigjen për këtë në hutbe xhumaje dhe kemi thënë, Allahu xhelle xhelaluhu e krijoi njeriun e parë pa babë dhe pa nënë. Allahu e krijoi njeriun e dytë, Havan, Evën, me babë pa nënë. Allahu krijoi gjithë njerëzimin me nënë dhe me babë, Allahu krijoi Jezusin Isain alejhi selam me nënë pa babë. Pra të gjitha alternativat me fuqinë e Zotit funksionojnë. Pa babë dhe pa nënë, Ademi alejhi selam. Me babë pa nënë, Havaja. Me babë dhe me nënë, gjithë njerëzimi, kishte mbet vetëm një alternativë, cila ishte? Me nënë pa babë, e krijoi Isain alejhi selam me nënë pa babë. Pse është ai pa babë nuk do të thotë se është bir i Zotit sipas Islamit. Sepse Eva, Havaja, pse është pa nënë nuk do të thotë se është goca e Zotit. Ademi alejhi selam pse është pa babë dhe pa nënë nuk do të thotë se është bir i Zotit. Apo jo? S'ka lidhje krijim i Zotit. Inna mathale Isa inda Allahi ke mathale Adem. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Shembulli i Jezusit Isait alejhi selam te Zoti është si shembulli i Ademit. E krijoi Ademin nga balta dhe i tha bëhu dhe u bë. Dhe Isain alejhi selam Jezusin e krijoi nga nëna bëhu dhe u bë, u kriju. Siç e krijoi Havan nga brinja e Ademit. A ka ndonjë urtësi pse e krijoi nga brinja e Ademit? Ka urtësi. Dhe pse nuk e krijoi nga balta, siç thotë vëllai jonë që ka bo pyetjen. Nuk e krijoi nga balta se nuk është e pavarur femra. Nuk është qenie e pavarur. Ajo funksionon me mashkullin, me burrin. Të dy bashkë krijojnë jetën. Për këtë arsye nuk e krijoi nga balta, po e krijoi nga njeriu. Sepse mashkulli dhe femra sjellin jetën, sjellin njerëzimin. Po të ishte Ademi në vete, po të ishte Havaja në vete, duket sikur mashkulli mund të sjelli jetë me mashkull dhe femra mund të sjelli jetë me femër. Kjo nuk funksionon. As në ligjet e Zotit, as në ligjet e logjikës, as në ligjet e arsyes, as në ligjet e fizikës, as në ligjet e ku di unë. Atëherë u krijua Ademi alejhi salatu selam dhe u krijua bashkëshortja e tij prej tij, si me thënë kjo të plotëson ty. Dhe ju tha Havas indirekt ti funksionon kur ke burrë. Bashkohet një mashkull dhe një femër dhe krijohet jeta, krijohet familja e kështu me radhë. Ndërsa nëse bashkohet një femër dhe një femër, nuk ka jetë. Nëse bashkohet një mashkull dhe një mashkull, nuk ka jetë. Jeta vjen mes një mashkulli edhe një femre. E krijoi nga brinja e tij, e kemi thënë në hutbe të xhumas, për t'i treguar njeriut se femra është me të në misionin e adhurimit të Zotit, kënaqësisë së Zotit, në misionin e rregullimit të jetës në tokë, janë bashkë, krah për krah. Dhe nuk e krijoi nga këmba e burrit që burri ta shkeli me këmbë. Po as nuk e krijoi nga koka e burrit që gruaja t'i hypi në qafë. E krijoi nga brinja, pra për të ecë bashkë. Dhe e krijoi nga një brinjë e burrit për të treguar që peshën më të madhe kush e ka? Burri. Er-rixhalu qawwamuna 'ala-n-nisa. Burrat janë ata të cilët udhëheqin, menaxhojnë dhe drejtojnë familjen. Pra peshën më të madhe dhe përgjegjësinë më të madhe në familje kush e ka? E ka burri, e ka kryefamiljari, e ka bashkëshorti.